Hostelet në Shkodër janë të tembushura me turistë huaj gjatë kësaj vere. Pothuaj se 100% ndryshim me vitin e kaluar të turistëve, ku më së shumtit janë sigurisht gjermanët, të cilët kanë pushtuar Shqipërinë, besoj, ose të paktën në Verion, po gjithashtu francez, holandez, gjithashtu shohim rritjen e numrit më të amerikanëve kohë të fundit. Fluksi në rritje po përballohet me vështirësi, pasi njësitë akomoduese ka mungesë të fuqisë punëtore. Gjithsesi, një hostel në Shkodër ka gjetur një tjetër zgjidhje, të rinj nga gjithë bota që në këmbim të akomodimit aty punojnë falas. Në përmjet portaleve të ndryshme që me mujt me marë vullnetar nga anë bota, të cilë që faqin interes për të njohur kulturën e Shqipërisë, gjithashtu dhe për të pasur një vend për të jetuar, pa paguar dhe të pas një jetesë të lirë. Po tjetër që e vlenë të marë vullnetar, jo vetëm për pjesën e ndihmës të punës, por gjithashtu ashtu dhe pjesë të zhvillimit të tregimit të kulturës tyne. Maria nga Amerika kujdeset për kuzhinën dhe përgatit ushqimin për stafin dhe klientët prej disa muajsh. Është vend i bukur, ushqimi mirë dhe njerëzit janë shumë miqësor. Sikur erdha herën e parë u ndjeva si në shtëpi dhe mendova direkt se ky ishte vend ideal për mua. Unë ndihmoj grupin në kuzhinë, në pastrim, në recepcion, në festat që organizojmë, pra kudo që është nevoja. Nga Shqipëria ka mësuar gjën më kryesore. Nuk janë gjithçka paratë siç ndodh në Amerikë tek ne, por duhet të japim prioritet jetës tonë, lirisë dhe qejfit me miqtë. Ndërsa Nikolas ka ardhur nga Kolumbia për të shijuar Shqipërinë duke punuar si vullnetar. I have 2 weeks in Albania. Un kam 2 javë që punoj këtu. Zgjodha Shqipërinë sepse lexova shumë në internet për këtë vend dhe më duk interesant. Un punoj si kamarier ndërsa jam edhe trajneri i jogës, por gjithashtu jap edhe mësime të kërcimit, salsa për turistët. Kam folur me menaxherin dhe do të qëndroj këtu deri në shtator. Hostelet mbeten më të preferuarat për turistët e huaj për shkak të çmimit më të lirë.